qrava se Shqipëria nuk humbri, por fitohemi apet. Kan kaluar pothuajse 2 vite që kulotët e Amar Hasanit në Air Albania preken këdo që e pa. Në atë kohë 7-vjeçari e përjetoi shumë humbjen me Polonin, që e la kombëtaren përfundimisht jashtë botrorit të Katarit. Mirë po, ato ndjenja të dielën ndryshuan plotësisht. Kuqezin të uakmorën duke fituar 2-0 kundër Polonis dhe tani janë me një këmbë në Europianin e Gjermanis. Sigurisht që 9-vjeçari nuk mungoi në stadiumin kombëtar, duke përjetuar sërish një emocion të fort. Kam 2 vite që e pres ndeshjen Shqipëri-Poloni. Fitoria 2-0 më gëzoi shumë, sa që ende vazhdoj të festoj.